Kryetarët e rinjë të 61 bashkive në vend duke se ende nuk kanë dezur si që duhet motorot, të pak të nësaj të akon të taksave dhe tarifave mujore. Të dhëna zyrtare për periudën janar gusht të, të regon një rënje me 1 miliard lek të të ardurave të pushtetit lokal. Konkretisht në 8 mujor 2023, bashkit kanë arkëtuar rreth 19 miliard lek, nërsa një vit më para arkëtimet ishë në nivelin 20 miliard lek. Rënje kanë pësuar të ardurat si nga taksat lokale që përbën furnizuesin kresor të bugjeteve bashkijake, por edhe taksa e pasurisë. Nga taksat lokale janë mbledhur 14.8 miliard lek apo rreth 500 milion lek më pak, ndërsa nga taksa mbi ndërtesat janë narkotuar rreth 4.2 miliard lek me një rënje prej 400 milion lekësh, krahasuar me një vit më parë. Ndoshta në këtë zë ka ndikuar edhe hedhja për konsultime projekt ligjit për taksimin e ndërtesave, i cili mund të ketë krijuar një farë stepje nga njësitë e qeverisë vendore, nëse duhet të vijojnë vjeljen me metodën aktuale apo duhet të presin ndryshimet për katëse. Rreth 5 vite nga reformimi i taksës së pronës, problematikat e problematika lidhura me të drejtat e pronësisë dhe mungesën e regjistrave kadastral, ndër të tjera rezultojnë të pengojnë shfrytëzimin e plotë të potencialit të kësaj takse. Nga janari viti 2026, para i vitit 2026 parashikoha të hyjë në fuqi formula e re e taksimit të banesave dhe tokave bujqësore për qytetarët shqiptar, ku detyrimet do të paguhen në bazë të vlerës së tregut dhe reforma do të shtrihet në të gjithë vendin. Në projekt ligjin e hedhur për konsultim shpjegohet se për të gjitha njësitë e ndërtesave që përfshihen në kategorinë e pronave rezidenciale, shkalla e taksës mund të variojë nga 0.1% në 0.2%, ndërsa për të gjithë njësitë e ndërtesave që përfshihen në kategorinë e pronave bujqësore apo blegtorale, shkalla e taksës mund të variojë nga 0.15% deri në 0.25%.